S'ka marrë çantë heqë. Qysh beske marrë çantë, e normal. Hajtë me se në shkollë jam të shku që më më kam vynë. A jepë për dalë ti, po të jetë të shku në shkolla në kafeqë. Që jam për dalë për krasnit që jam. Këllë bjerë. A, katastrofë njëri, ja. Bjerë, kalë zënë, pse s'ke dje. Shumë e këmë një më ngjesën tonë, ku kjo bjerë? Valaj, bjerë, për t'kallë zëj, dje o qova, thash, mam, prej, sot i kom vendosë me shumë shkollë. Mam, për i madhë. Mamë, në ajtë, në Ta ka peshe mam s'pe dëmë, nuk pe dë fati mua dhe shkollës. E lash krejt e lash. Kisha me bo. Valla, i birë na me të këtë bonka, ha? Se bo, bonka të mira, po komota është trajt o birë na myti. Po dhe po na myti, katastrofa. Edhe, shkje bre, ka gjaj furt, be? Ha? Ka gjaj furt, be, shkjo? Se ti be, ty që shetë furt? Më sa heki të birë. Ha? E jo, t'ja qashtë? Ja, jam, ja, ja. Ha? E, ati drite mjek, dhe s'ko ka mirë, dita... O, birë, këtë të njëtë proka. Mirë, Ju lutna, këthe unë i për para, ju lutna. A, po, profesor, falj. O, ma, që shja për ty jem në këtë. U, profesor, a i një mira, Mirdita. Ullu, këthe unë i për para, thash një. Po, për para, kesh, profesor, që apë më këse në dojnë gje. Po, jo, ti këthe o, ti mos u, ti këthe o, ti këthe o, ti mos u këthe ti. Ti këthe o, ti mos u këthe. Po, profesor, u këtheva, këtheva. Ti këthe hu, po, ti mos u këthe. Po, a më këthi? Po, ti këtheu! Që e bro, këtheva? Mo su këthe ti këtheu! Kush? Ti mo su këthe! Murë, këthehuni! Këthehuni! Profesore, profesoresha! Këthehuni! Po, në thirë drejtoresha! Ka më këthi, profesor? Ullu, ullu! Për para! Oj, pacit! Oj, pacit! O, këthe për para! Këthe, brrrr! Këtheu për para. A, mos e flekt! O, profesor, profesor, mos i lojnë me shumë për thithave më dhomin. I karikin madhe, ullu! Profesor, vesh pak, vesh pak. A më këthijone për t'interesana karika? O, i paci, po dhe t'ma shmendesh, po dhe t'me shmendesh, po dhe t'me shmendesh, po dhe t'me shmendesh! Po t'i shmenu në kokej vetë, profesor, po më shmenu. O, bjerë, po t'i shmendesh, bjerë. Ullu, sinjiri. Ullu. Atëherë... Profesor, në falë, analiza ke bokove të funit se pak... Udhëna? Ja, po thëta, aponënësi, aponënësi analizë, kështë po thëtë. Dorën? Dorën mi pasullës si da... A, kështë dorën? Profesor, po, ma se ke koha komunistav ka qenë, ik me mësë... Birë. Ma mërën se sa të jërë dha mosë është ke ishtë pikrejt, mësë ma gërtit? Birë. Mësë ma gërtit shkollën? Mosë më dhamë trupin, se kam trupin falë, se toni mësë më të dhimë. Kine? Më dhamë trupin, jam të në mirë. Mësë lëshaja, se toni së putut me rajtë. Mirë, në dhe do të mbajmë orën e muzikës të parë. Të ndonë hamomin, të ndonë të kojtë këtë, aha? Hinë, kushon? Da, njëri mojë. Kusho birë? Po këta qenë kanë, do t'filojnë? Po, po. Me orën e mësimit. Po. Falim i ndimë. Atëherë, me mua do t'bani orën e muzikës. Uaj, jesëm edu muzikën, edu. Kishe matematika? Ja, mu matematikën marrë rëpë viçkët numërohi pare. Vim. Do t'a bëjmë një test të vogët. Se... Rihuni e lutëm. Po, bira shtatë zona jam, se për të t'i test me bo. Unë. Vish për të mirë. Faleminderit shumë. Atëherë, të lutëm, ma jep një cedur. Apo do me shkum, apo shkum? Oj pa cip. Oj pa cip, një cedur. Një not vokali, cedur. Shka për të dhërgjit? E një për të cedurit. Po mërë gjalli danit. Në Gjermania. Po dollë që tash. Tja, du të me shmëndesh? Jo, për zbesoj. Një cedur, cedur, do, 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 që? Do, do, një cedur. Shka për të bërbjerë? O, ti shka për të tamat dorën. Me dorën, që e dorën, profesor? Që të zhjetër? Që të një cedur, një në cedur! Po, këm për vetë, profesor, për kjo s'ko lidhja dhe hilën muzikë. Profesor, mi shumë me në qofë. Këndo pak, një vokal. He, vokal, kur? Që kjo aporë, unë e pim qeli O, zëtë, po ti a ke vesh për muzikë! Po, dhe dy i kam lapo që ta. Po, shqit, ullu, ullu, se do të me që mëndësh, ullu! Një, unë i lutë, qka në shërbë nota? Valoj me kalu viti, profesor. O!
jo, ndëgjo, jo nota 54, se po nota solmizimit. Çka na shërben nota solmizimit? Nota solmizimit, nota solmizimit. Nota solmizimit, çka na shërben ti lutem? Po zakonisht pra se nëse ki 12 nota, a dinë 48 por, normal që kalon shumë mirë, por ato që ki 3-a, 2-a, 4-a, çfarë? Nota solmizimit. E kuna? Ku vendoset nota? Din ku vendoset nota? Ditor, e din sa lloj të çelësave kemi në muzikë? Shumë kallaj profesor, kena shumë lloj çelësave, kena çelësa të Audis, Mercedesit, kena trenos, kena dyrve të banjos. Kemë edhe çelësa tramvaje, kemë çelësa që si të kjerë këtë pishat guma nata. Profesor, ne... E kena edhe çelësin e suksesit. Na shta unë s'marrë vash muzikë, po në teknologji ma shumë. O, në teknologji, dërvesh teknologji? Po. Në muzikë ekzistojnë çelësi violinës, i basit dhe çelësi traktorit. Po, si horit! Qka është biberi? A, i koq a i zi. Për qka ki fjallin? Për biber. Oh, nuk. Oh. Të lutëm, jo biberi, po viberi! Shka ka lidhje viberi me teknologji? Po, si më shka lidhje? E me shka ka lidhje viberi? Me Gjako Varmër. Bravo, ti. Po si me Gjakovar, si? Se Gjakovar kanë qef me full papare, e në viber bojnë zile, cërë, fillë! Ullu! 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 Profesora, ke hangër bukë, se pote me hangër. Po s'ke hangër s'pes djekë, se dishka... Ngri, ho! Për shemull, kemi disa instrumente muzikore, kemi klarinetën, s'ka në shërben klarineta? Për mi hi gazelë. Që profesora? Ka të të bo që shtu e birë? Tu qitë bakshesh ma rrasën birën. A, ne marrë të mirë, të bakshesh ka. Po ti do të me qëndë shajtë? Po ti do të me qëndë shajtë? Po ti do të me qëndë shajtë? Ja, bre, në qëmendi fore. Po të lutëm. Ullu me thuaj njëherë. Po me thuaj... Mirë. Mirë. Mirë pra. Nga në teorikin nuk dini fare. Viberi. Do t'a qesë një nishë me viber. Me WhatsApp, a bakë? Po, po, me WhatsApp, me viber, pa tjetër. Nishë. A u këna që? Nishë. Ti, nish, kemi shumë lojtë të qelë, sa një nishë me dry. Bash mirë se këti... Bëllëgojnë, bëllë! I kom krejtë pas që e bile këtë përsysh. Rojë që të nishë se me dry si jathajnë hajnat. Po, këndo të lutëm, më thoj një këngë. Më thoj një këngë? Fata shko në shkollë. Fata shkë në shkollë, shihe, shihe foten me libra në dollë. Sa bukur, sa bukur, o, sa bukuri. Falë, profesor, a mëjmë ju ndërhi pak? Fata u martu e kalon shkollën. E ju plani? Këngën Fata shkë në shkollë, ma këndo Fata shkë në shkollë me takte. Aha, po. Vazhdojmë. Fata shko në shkoll me tokte, Fata shko në shkoll me tokte, Qyre, qyre, fote, tu shku shkoll me tokte. Oj, paci, oj, paci, po do të me qmëndësh, ore, do të me qmëndësh, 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 ore. Ta presër vetë tak, në kongën, Fata shko në shkoll me tokte. Po, Fata shko në shkoll taktoj në takte, Fata shko në shkoll në takte. Tre, katër. Fata shko në shkoll me tokte. Fata shko në shkoll me tokte. Qyre, qyre, fote, tu shku shkoll me tokte. Fata shko në shkoll me tokte. Para, dita, treta, katërta. Me kuptën? Po, tash po. Soje! Fata shko në shkoll, para, dita, treta, katërta. E këtër. Fata shko në shkoll, para, dita, treta, katërta. Qyre, qyre, fote, tu shko me, para, dita, treta, katërta. Erik Fejrë, si që koha. Oh, oh, oj, pa cip. O, ti me cip, për në. Jasht, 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 jasht. Fata shko në shkoll, jasht.
Po tash kënë shkoll jasht, shihe, shihe, po të me kibra në dorë.